Sonde kam ftuar dy prodhues vendor, njëri është Shaqir Palushi nga Relax dhe Ramiz Gashi nga Relux. Respekt. Mrama, mirë se keni ardhur. Urnoz. Mrama, zoti Ramiz, urnami. Mirë se keni ardhur në Face Show. Kam derin dhe kënaqësinë që kam në emision dy patriot. Dini se ma ka përmend dikush, nuk e di më duket në emision, se në aktivitetin kur kishte bërë pajtimin e gjaçeve, Anton Qeta, thot nga ata trit, nga disa aktivistë, ja kishe lënë si amanet dhe si shqetësim, i ndjeri Anton Qeta kishte thonë se kjo ne që po fillojmë është një luftë dhe një ditë do ta fitojmë, po do të fillojë një luftë tjetër me Serbinë dhe ai do të jetë lufta ekonomike. Fatkeqësisht po vazhdon edhe tutje, edhe pse jemi të thot në ekonominë e lirë apo liberale, apo në tregtinë liberale, si po quhet ndryshe me këto terme ndryshme ekonomike. Dhe njerë mirë se vinë në Face Show, kanë nderin këto, Shaqir Palushi nga Pija Relax, mund ta pish një pije, lirisht, relakso, edhe ju Ramiz. Vetëm s'pas kanë bojra. S'ka bojna, jo. Dhe Ramiz Gashi, prodhuesi bojrave dhe bojrave dhe ngjyrave. Dhe fasade. Relux. Kur dallimi tash mes bojrave dhe ngjyrave? Bojra është e bardhë, ngjyra është mund me kone kuqe. Okej, tash e kuptova. Karakteristikë e prodhuesit e pronarit të Relaxit është se është një farë forme është azilkërkues në Kosovë, është shqiptar i lind normalisht në Kosovë, por ka në shtetësi gjermane dhe tani sa vite do thotë është duke aplikuar për në shtetësi të re në Kosovë, por ndryshe është me letë qëndrim të përkohshëm Kosova, po? Deri në qershor. Deri në qershor. A bën me pa atë njoftimin sepse është shumë, nëse e ke me vete, a mundi me pa atë njoftimin e përkohshëm? Ishte shumë interesante me pa. Storje e suksesit si pak nga shqiptarët që kanë punu, perëndim dhe janë këtu kanë investu në Kosovë. Ty ki dytë. Të dytë. Këto janë letërnjoftimet e përkohshme. Njëri është i Gjermanisë, i përhershëm. Po, ky është i përhershëm dhe ky është i përkohshëm. Letërnjoftim. E ngjyrën e pas kanë ndryshe, apo? Po dhe shënon diçka aty që është për të huajt. Letërnjoftim për të huaj. Megjithatë nuk mundemi me thonë pra që nuk ka investime gjermane në Kosovë, por në. Faleminderit. Zotëri Shaqir, si është me qenë prodhues Kosovë? Shiqa, ne kemi pa plot emisione për ekonomi, gjithandej televizione, në gazeta shohim vazhdimisht odat, asociacionet që organizojnë panajire, seminare të tjera, flitet shumë për numrat se kanë ekonomistët një farë forme të prezentojnë dhe të bëjnë prezentime për ndryshimet apo rrjedhat ekonomike, trendet e importit, eksportit e tjera, konsumi i përgjithshëm, mos të filozofojmë shumë. Çka kisha unë dëshirë, thot, eksakt për juve do të një ndjen, apo sfidat e përditshme si prodhues në Kosovë, a është vështirë me qenë prodhues Kosovë? Absolutisht është shumë vështirë, sidomos vitet e para pas luftës ka qenë jashtëzakonisht e vështirë. Ju veprimtari e keni prej nga viti 94, po? Po, nga viti 94, mirë, po ma hovë më të madh pas luftës, sidomos disa vite pas luftës, natyrisht që është shumë e vështirë, thash sidomos fillim vitet e pas luftës, kur në Kosovë ka mungu gjithçka. Mirë, po fal vullnetit gjithë neve, ja kemi arritë që nga vitin e vit të rritet kapacitetet prodhuese, të shtohet numri i punëtorëve, të shtohet numri i produkteve, të shtohet edhe vende në të cilët eksportojmë. Sa punëtorë keni gjithsej? Rreth 50 punëtorë kemi. 50 punëtorë. Do thotë sa më shumë pije Relax e hapin një vend pune atje. Po, natyrisht që po. Një shtu. Po jo, zotë Ramiz, herë Ramiz, Danke. Vesh do të shoh do të edhe një model të traditës gjermane, apo është Gjys. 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 Edhe shqiptar gjermane, mirë. Po. Po do në më thonë që njën me konë prodhues në Kosovë, po flas prodhues vendor, se prodhues vendor është mirë me konë, po prodhues në Kosovë me konë është shumë vështirë. Është tu e morë parasysh se ne kam rast ditën e para 2 dite, flas
kemi qenë 30 orë pa rrymë, çka do thot për një prodhues vendor me konën 30 orë pa rrymë. Në anën tjetër është shumë një kënaqësi e madhe se ne kam qenë edhe si tregtar, flas kam bërë edhe importimin e 10 vite me radhë. Ngjyrave, ke bërë importim. Sa punëtor ke pas atëherë? Po në atë kohë kemi pasën 3 punëtor. Tash prodhon? Tash prodhojmë Sa punëtori ke tash? 15, besojmë që deri në fund sezonit edhe për një 5 vjeç do ta shtojmë numrin e punëtorëve. Kjo një anë tjetër të bën më është një kënaqësi. Sigurisht. Se din që me rrit numrin e të punësuar në Kosovë. Nësi, do thotë pranvera po vjen ngjyrat Relux. Ngjyra Relux e rritni punësimin në Kosovë. Është mënyra më e mirë, më e thjeshtë për të komunikuar me publikun, dhe për një shtresë caktuar në Kosovë, për ta kuptuar çka do thotë me konsumu produkte vendore. Po ajo çka po du për juve më thonë ju është pse kosovarët përgjithësi kanë paragjykim për produktin vendor. Pse nuk ju pëlqen diçka, s'ju doket diçka, nuk shqiptari ka bua, Po tash pse është, a keni mujtë me vrejt këtë fenomen? Edhe pse do t'ju propozoj sociologëve që të bojnë një hulumtim, se është fenomen negativ, fenomen social, por shumë negativ. Po mendoj që për këto mbajnë përgjegjësi gjithë nga pak. Duke filluar edhe për prodhuesve. Dihet që në fillimisht do të thotë kushtet në cilat kanë operu kompanitë të vogla, do të thotë në Kosovë, kanë qenë me teknologji jo shumë të avancume, me kuadra jo shumë me përvojë. Mirë po nga vitin e vit, flas për kompaninë tonë, po edhe përgjithsisht për shumicën e prodhuesve në Kosovë, sot do të thotë ka avancuar edhe teknologjia, edhe gjithsesi edhe aftësimi i kuadrave, të cilat kanë ndikuar në rritjen e cilësisë, po edhe sigurisë së produkteve, flas për produkte ushqimore dhe përgjithsisht. Do të thotë produkte vendore me pasur përgjithësi, me bën një kvalitet, nuk mungon një farformë. Absolutisht jo. Flas për neve produktet tona përveç laboratorit Vetanak, do thotë analizat e produkteve bëhen vazhdimisht në 2 institucionet të Kosovës, por edhe përmendi që kompania jonë eksporton 11 vende, duke përfshirë Bashkinë Evropiane, në Amerikë dhe në Afrikë. Do thotë në gjithë këto vende ku janë bën normalisht testet, do thotë s'ka pas probleme dhe vazhdojmë me Kënaqësi kur do të dëgjojmë që po eksporton diçka Kosova. Po në një mënyrë, do thotë aty ku ka produkte kosovare është si të jesh një farforme janë si ambasador, para ambasador ndoshta të Kosovës dhe me këto gjithsesi na bën të ndjehemi mirë. Ramiz, më tregon ngjyrat që ke filluar me i prodhu, cila është çështja se ju kryesisht keni punë me mjeshtër apo keni punë me si ju thonë këtyne që fasadera, po fasadera. Cili ka qenë reagimi i parë i tyne kur ke filluar me prodhu? Po reagimi i parë që është edhe shoqja është mas pari mungon vetbesimi të gjithë popullit jonë. Do të thonë që ne nuk e kemi vetbesimin që një prodhues i Kosovës mundet me prodhu diçka të mirë. Mundet me prodhu diçka kvalitet. Do të thonë edhe aty e ki shumë problem më ja fut në krye që është një prodhues i Kosovës është i mirë. Unë kam një rast për shembull, javën e kaluam u ktheva prej Gjermanisë që i mora disa mostra diçka edhe pi bëjmë do mostra aty që i prodhuam na vet. Edhe pi thirrë 2 mjeshtër, njëherë njërin, por më i testue. Tash çka po bëj aty pe marr çat prodhimin ton edhe pedojmë 2 kove. Do të thotë prodhimin tënd e ke ndonë në 2 kove. Në 2 kove kum do. Kur edhe pedoj aty tash pe thomë ne jem të e bëni thirrë një glet dekorues ose një test, glet dekorues thirrë ose këtu e njohin ta tu na më tepër si Rafael ose Marmorino diçka. Edhe thash po mirë, thash edhe jem të ndjek, thash atë prodhim në Sloven. Se që aty thash po du me bo, thash që kemi bo. Pa mirë, bo, thash se pe provojmë, pja bim në ato mjetet dhe janë nisi po përnër aty. Dhe të tini prodhimin tënde e ke ndonë 2 vende, njënë e ke ndonë është të Slovenisë, e njënë është e jotja. Njënë është e jona dhe tash në po du me këqyrë që deri sa kemi mrina me qëtë teknologjin tonë me bo. Edhe automatikisht janë nisi prej momentit parë janë nisi me thonë kjo po shkelqe ma shumë, kjo po punohet ma shumë, ma mirë, ose ma letë. Prej një konte? Prej një konte, një të s'konte. Edhe, kur mas një 5 minuta po i të regojnë, e thëmë që kjo konte dhe që kjo konte kanë rrjedhë për qësoj kontës të njëjta, që të dyja të në prodhimet mijat.
Edhe kjo është domethënë që ai automatikisht e kthyer tiketën. Ka para gjykimin. E ka para gjykimin, e ka tiketën, nëse nuk kthyer. I njëjti, domethënë mas gjysmë ore ka bëj njëjti. Edhe po dhe i treti, kur e marrën është një efekt, një ngjyrë efekti, më është efektive thjerët aja. Edhe një tjetër, po atë i thëm atina, thëm që ta jem të e punu, ai automatikisht tha, po tha kjo është e mirë se vjen prej Gjermanisë. Thëm, jo zot, nuk vjen prej Gjermanisë, po kjo rrjedh bash prej këtuhit. Është prodhimi joni. Edhe do me thonë me këtonë që mungon. Më lejon rubrikën Facebook, ta lexojmë bashkë, të relaksohemi pak, duket ka diçka për prodhimet vendore, apo ka diçka kështu për ambientin, prodhimet vendore, pse këtë emision diçush ja kum kushtu kretë Kosovës. Në farë formë, interesave tona, se s'po kem ku shkojmë. Unë e kam bo një test me pije, pasi e tregoj këto, unë e kam bo me pije relax. Do të me një litër e gjys, do të kisha një tafër, misafir, edhe i thash, do të në njerën dorë kisha një pije, s'po e përmendë, një brand i njohur, botëror, i thash, a dën kështu, a dën relax të Kosovës. Tha, ja me këtë tjetra në të Kosovës. Okej, edhe vetë u fsheha në kuzhinë, të prej relax, të 2 gotat. I thash, turno, thash, kjo e mira, kjo e Kosovës, unë i thash. Tha, jo bre, kjo do kështu. Me kjo ma e mirë, kjo Austrisë. Është një paragjykim si me qujtë shumë i poshtër, është një var efekti